Të dashur miq të kësaj pasmës nate, janë nga ato emisione që unë fort për zemër nuk i kam, por ne nderojmë një prej pedagogëve të Universitetit të Arteve, piktor i cili ka lënë shenjën e tij në artet pamore shqiptare, dhe më është vendosur pikërisht në klasën ku për 30 vite ka dhënë mësim në degën e grafikës, Njeshtri Alioseku. Për të folur për këtë artist shumë dimensional, unë kam pikërisht miqt e afërt, të cilët kanë udhëtuar së bashku, jo vetëm në pedagogji, por dhe në artet pamore shqiptare. E nisi me mikun e tij të zemrës, Kazmend Lekën. Mirë se erdhe në këtë pasmës natë. Faleminderit. Është besoj një ditë trisht dhe shumë emocionuese për ju. Aq më tepër ku grishën kujtimet edhe në muret e kësaj klase, ku Alice Oseku ka dhënë për 30 vite mësim. Morë veç mbrëmë shumë vonë. E shumë çuditshme si ku morë veç lajmin e tilla, unë po thuaj se nuk jam as qëllës tokë, nuk kuptoj fare. Si duhet kam një antidot, e kupton që mos të lëvizit të pelegu kokës, e kupton se kur humbë njerëzit dhe dhutë dashë, do mënë shumë e rëndë, do ne e dim gjitha të një. Dhe shumë çuditshme pasaj që kam bërë një gjumë vdekje. Dhe kërë e më zgjuar më gjes, thash, unë zgjova. E përmë të dy që umë njësoj, e këtëm, po unë zgjova dhe i nuk zgjova më, edhe s'ka për të zgjuar më. Edhe një moment, ku ti kujton që ke bërë gjitha të ustim, e i zbet, pa ko, e s'kthejt më. E ti e konsideron trastarë, se ku ka trastuar, se të kalën në mes bisedat, të kalën në mes planet. E vëtëm, në. Dhe ti e sigurisht të mësoesh, ambjetoesh. Kjo je me natyrshme që njerëzit të largohen, e këton. Por, unë gjithmonë e kam thënë që duke si një kapim shumë ma vdekja, me thënë drejta. Edhe për plasje me vdekja në shumë rëndë. Dhe sot më gjithë, do më kur u qova, ta është sot, a i nuk është. Nuk është fizikisht, dhe themi. Unë në ligun e kam njojtur shumë vitën për paru, kam qenë në lice. Me qenë se theje që ke një utim shumë të gjatë me Aliun. Dhe, fillimisht, nuk jemi njoft me Aliun, jam njoft me legendën Aliut. Me thasha themet për Aliun. Për ata Aliun që ishte rebel. Për ata Aliun që ishte i drejt për drejt, e kuton dhe që nuk ta mban të fjallën kur i vinte në gojë për të thënë. E njëpë një ata Aliun si a i skenografi i cili kishtë bërë Prometheon, Traviatën dhe kishtë ndërtuar disa skenat si dhe të kishtë bërë me simbolet. Nuk ishtë më ato skenat drejtvizore, ilustrative, do në që ndimonin, le themi, mizansenat. Por kishtë ndërtuar një linjë paralele dhe për neva, ishte shumë e qudishme. Sigurisht, ishte edhe periuda para 92-shit kur kishtë filluar të tendensat e reja, që dhe në pikturë, në skulpturë dhe në... që dhe aji festivali që u bërë. Pasë e mbasë 72-shtë ndodhe, mi po ngelli ajo gjurma, ngelli ajo Aliu, plot mistere, që si në nuk e njifni, që unë e shqipja në koridoret e shkollës, sepse nuk ka dhe mësim direkt, e shqipja në koridoret e shkollës, dhe më duke si një personaj shumë i qëdiqëm, shumë misterios, që mbartëm i vede disa të fsheta, që relacion një pedagog në zënës, nuk e lejon të qajt në e thoshtet gjitha, por në aji kishtë një busqeshe dhe kishtë një raport ku ti lidhështë me të minjerë, në afrojke të kavaletat e klasës, kishe një këndrim të drejtë, ishe shumë qëndishme, ishte e mbatë në kokën lartë, edhe e ka pasur gjithmonë të loj këndrimi. Edhe unë gjithmonë soja, o ali ti me këndrimin, dhe nëse jesë shumë sot të ri. Kur e pysi Aliun, ali si po kalon, kur nuk thoshtë është po është ty. Ti këtë gjua që ne gjithë të themeshme, a po është ty, kur nuk thoshtë. Kishtë një të folur të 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 loj, shumë kujdesëm, po që kishtë ekologjike, se Aliu e donte shumë gjithdo gjithë që e rëthonte. Kishtë një trakënd shumë fort, kishtë familje, duke e filluar që nge prindet e dhlezet e të motrat e tia, që shpeshe e rizinë në gojë. Edhe më vonë familjen e ti që kryoj me Luqën edhe me dy fëmijët që ka si Flori.
shoqërinë. Është shumë e çuditshme që Aliu nuk bënte dot pa shokë, pa miq. Aq sa shpesh herë unë i thoja Ali, ti ke nevojë për njerëz sepse ke frikë. Mi po unë ja thoj me shaka se ky ishte ai Aliu që kishte bërë Burgun. Dhe Aliu që kishte bërë Burgun, sigurisht që nuk kishte frikë. Ishte njëri që nuk e njifte frikën. Bilës edhe sot në jada, atë më të rgonde. O, Ali, a ke frikë nga fundi? A i thoshtë, jo, s'kam. Jo, fare, nuk kam. Që, unë vërtet, them që Aliu i largua, po Aliu nuk është larguar. Aliu ka lënë esencën e ti. Do në ka lënë atë të vërtetën. Ka lënë atë e cila nuk kalbet. E cila nuk korruptohet. Do mund të njeriu mund të largohet, nuk e di kur hiken në atë botën tjetër që e mësuat të shkojnë shpesh, por këtu, në këtë botën tonë, edhe për brezat e tjerë që do vi, ai ka lënë një pasuri shumë të madhe. Kjo është pasuria e patungshme e gjithë shqiptarëve. Ai është të gjithëve. Do von Aliu e fali me bujari Aliun. Ai Aliu i cili kishte çfaqim në pamje të ndryshme, por në fund të fundit mund mes me të, si më thënë, mirësi e tij. Sigurisht takimet e Aliut do të kanë qenë shumë intensive mbas viteve 90. Po intensive kur them që ne takoheshim edhe me një grup shokësh, kur takoheshim pranë galerisë 21 ju apo atëre. Bënim plane, bënim ekspozita, shkonim jashtë shtetit, don bashk në një dhomë bashk, ndanim dhomën bashk, si më thon. Dhe është nga ato persona që në ndryshoj kur, që mbeti po njësoj. Por, sigurisht, koha dhe nga dalë fillon, jo se të largon, por fillon të ahumba të kontaktin e përditshëm, i kontakt i përditshëm bëhet kontakt javor, pasa kontakt mujor, sepse se cili shkonë në studiet e veta, do një jeta fillon të bëhet dhe një qikë më vështirë, se fëmijët të riteshin nga dyja palë, nga të gjithë, si me thënë, dhe e sigurisht që të kisha disa detyrime të tjera, që nuk ishe më, si me thënë, ai artisti lirë që më vërdonjeve, mund ka dojë 2-3 orë me njëri tjetën duke biseduar, dhe duke u zënë për probleme që ishin të rëndësishme dhe të nesme ishin problemëse. Ziheshit edhe këtu në këtë, edhe në të klasë. Kjo është atelier e ti, po. Kjo është atelier e ti, është sigurisht një atelier që, dhe të themi, në atë botën tjetër, po të shkojmë këtu ku mbon zëri ti, ku mbon zëri ti, shpirti ti, lëvizit e ti, kur flisë me studentët dhe shakara, i donë të shumë studentët. Këtu kujtohet që i shtronin gjithë vizatimet studentët dhe ne vizetonim gjithë stafi pedagogik. Ne ishim vlezër, e kuptohet, ne në këshin në ndorë një akademi të cilë ne duhet të drejtonim me të shurit madhe. Aliu ka qenë nga ata që kishë falë të shurit shumë madhe. Kishte shumë dritë në pikturë. Kishte dritë sepse kishte parë homnera të thella dhe Aliu nuk është se i komentonte. Dhe e gjë e që më ka vërë mua shumë përshtypje në jetën e tij dhe unë pranaj dhe e kam vlerësuar si njeri, ka folur kur që të lavdëroj për atë fatkesin e ti në Burg. Kur, asin fjallë nuk i kam dëgjuar përveç rasteve, kur unë, si e i personajji kurios, e pysja, i thore si ishte dita e punës, si ishte dita një jetë, 24 orësh në kamp, edhe i tërgonde me lecim më të madhe, atu së kur si ishte kuj, duke si kur i kishe lezuar një roman. Domthon, kishte një fuqi shumë të madhe për të mos ta treguar si një ngjarje të tmerrshme. Sigurisht dramën e kishte brenda, kur tregon në vuajtjet e SNM-s apo të vëllezërve për të shkuar në kampe të tjera, por mënyra si e tregonte ishte sikur të po shikoje një film, që ky film tash do mbaroj, e kupton? Gjithmonë kemi diskutuar profesor sa i përket disidencës shqiptare. Po. A mund ta fusim Aliu Sekun një piktor disident të mirë fillt? Shiko. Rezultati ishte rezultat disidenti. E kuptan, sepse këtu nuk është se ke ishim të organizuar grupe shumë të fuqishme që i dinin me dhunë për shtetit, dhe vonë që kishte... Pas, thash, neve në atë kohë kemi që shumë të rinjë, unë kam që një ri, kam që në lise, dhe... Por neve në ngirte, do vonë ajo në mëndje, ajo, si me thënë, ajo statura e palukundër Aliut. Statura, në qëfar kuptimi, Aliu nuk e tratoj kur vetën, kjo është shumë çuditshme, e para, nuk e tratoj kur misin e vetë, shëqërin e vetë, dhe asa tje, në Burg, nuk askush nuk mund të dohtë një fjalë që Aliu mund të këtë shqitur mikun e vetë. Po kjo është një gjë shumë e fort veç. Edhe në thoi Aliu, Aliu, Zotit ty të provoj, dhe shumë. Mua së më ka provuar kur në këtë mënyrë, në këtë përmasa, se unë doshta, nuk e di që a do kisha bërë, unë nuk e përbaloj do të bugën si që përbaloj dhe ti. Edhe im të asem të rëgonë në misin, bisedat që bënin,
po me një kolaj lëk atë që thash parë me një lehtësi, domthonjë që më tepër se sa të fuste errësirë, fuste diellin në bisedë. Edhe pastaj edhe e kalonte. Pse? Se Aliu jetonte me krimet e veta, jetonte me të tashmen e vet, edhe me të ardhmen. Ajo çka kishte mbjell, ato rrënjë që kishte i shfrytëzonte ai. Domthonjë gjithë ajo limfa, i dilte Aliut. Dhe nuk është se ka pikturën si thua, domosht që ka shumë të gëzueshme ti atje. Ka dhe shumë domon nga një ato ngjyra të tij filloi ka dhe një tension të brendshëm. Domon kur e verdha fillon dhe prishet, kur e verdha shuhet që shkon drejt grive. Dhe unë shikoj edhe kur më tregon kur i shkoja her pas herë në studio, sidomos kohë më përpara, e tregon me një tension të jashtëzakonshëm. Nuk ishte ai personi që bënte pirueta edhe të tregonte domthonë një kopësh të lulëzuar, absolutisht. Ai atje pikërisht atje ai tregon me dramën e tij më të madhe. E kupton? Dhe ku shkonim, sepse një gjë shumë, një marrëdhënie shumë e mirë midis artistëve, ku shkoja në studion e tij, nuk po flas kur vinte ai në studion time, po ku shkoja në studion e tij, thoshte ulu atje, edhe 200 piktura ti tregonte, i hapte 200 piktura ti tregonte. Edhe ti thoj Alit, vit të ndihmoj se ishin piktura të mëdha. Rri atje të lutem, mos lëviz, e ti tregonte vet. Ëh, kishte shumë qejf të dëgjonte zërin e tjetrit. Siç të gjithë artistët, që për miqtë e tyre të ngushtë duan të dëgjojnë ata. Mirë, po kjo ishte karakteristikë shumë e veçantë e Aliut që nuk pranonte të donte të dinte spektator, ndodhe të që ti t'i ullje të gjithë, të bëje heshtje totale, që të dëgjoja tingullin e hollë të vibracionit të ngjyrës ti. Sa do të mungoj? Shiko, nuk e kam takuar, në telefon kemi folur me Aliun, kam folur para një muaj, i thash Ali, të vi të takohemi, tha, për lundal ke pjasë, unë tha, gaz, do vishë që këtu afrë shpistim, pa tjeder, po thë do të të mund. E këtën se nuk mund dal her pas herë, thonë sepse kam ato tregonte për atë procesin e ilaçeve që merrte, që e dormonin, si më thënë. Por një shoku im, Lulli Drishti, tha, do shkoj të takoj Aliun, do vishti, unë atë ditë nuk kam qenë në Tiranë, kam qenë në Kruaj. Edhe Lulli më dëgoj një video, Aliun me shkop që po dilte, e tha, gjitha i gjigant, tha, shtoj shkopin, thot Lulli mua. Atje ndjeva një keqardhje të të mëshme, kupton, për fatin e tij, për fatin e miqësisë, për fatin e gjithë dashurisë që derdhim pa fund, kupton, dhe vjen një moment që sigurisht që ajo diku është në ajër, diku ajo mbin, por miqësia u shet edhe duke pas kontakte të vazhdueshme. Dhe unë kam peng që kohët e fundit nuk e takova shpesh, Aliun, e kam peng. E kupton. Nuk them se kemi qenë egoistë që mbylleshim në për studiot tona, por kur të hikën, e kupton, ti fillon edhe thua, po pse, në fundit pse nuk shkova ta takoja, e kupton? Edhe unë nuk e takova për një kohë gjatë Aliun. Kjo është pengu juaj? Pengu kam, me thonë drejtën. Sigurisht e pse edhe një goditje shumë të fortë nga Luça. Ajo shpia Aliut ka qenë një shpia jashtëzakonshme, se në ku shkonë misia ke Aliua e Luqa bëjë copë, e shoj Aliut bëjë copë, në ashtuar të... Shpit tona jo, ishin të paprekure, nuk vini shumë në shpit tona, në misia. Ke shpia Aliut shkonim gjithë në me, ati e banim vrapë. Dinim nga studi, shkonim ke shpia Aliut ose tek pjaca, ku ishte galeria 21. Ka qënë qëndra e dytë edhe? Po, dhe Luqa ishte një një të mbrojtës për Aliut. Ti kur thoi Aliu, do kujtoj Luqa se zbën. Ose kur thoi Luqa, do kujtoj pa tjetër Aliu. Do një qift që ishte, do në selësisht... Pinomi pandash. Ishin pandashëm ata. Ishin pandashëm, kjo nuk diskutohet. Falenderoj që është dita parë që po e rikujtojmë, sa shpejt rikujtohet tjetër, duhet kalun kohë që ta rikujtosh. Ska kaluar 24 orën e po e rikujtojmë. Jeta është edhe... I ka dhëmët shumë të forta, si monster një të shqyën. Atëherë, për të vazhduar rëfimin për një artist shumë dimensional dhe njërzor, unë kam një për mikeve të ti, që është Hada Hamza. Edhe është një ditë e trishtë, besoj, dhe një lajm i hidhur për gjithë ju që keni pasur mundësinë të jeni afër
Aliut, jo si legendë dëgjuar në fillim, por që e keni prekur nga afër anën njerëzore të tij dhe mbi të gjitha që është ajo mirësia që i buronte si artist, si pedagog e mbi gjitha si njëri. Është kohë shumë e shkurtër. Megjithëse përgatitja ime ka qenë e gjatë për këtë ditë që Aliu nuk do të ishte më. Ka nisur ditën kur gruaja e tij, dashuria e jetës tij Luça, ndroi jetë. Smundjen e cilës ai nuk e besoi asnjë ditë. Dhe u desh të pranonte humbjen e saj ditën që ajo ndroi jetë. Pa e besuar ende që do të përballej me realitetin e humbjes së dashurisë. Atë ditë e ndjeva, besova që Aliu nuk do ta lindte gjatë vetëm Luçën. Luça për të ishte dashuria e jetës. Luça për të ishte thelbi i jetës, Luça për të ishte familja. Luça për të ishte arti, ishte frymëzimi. Edhe gjithmonë tregonte një histori në cilën thoshte që Nayada, kur dola nga burgu, nuk dija do të gjeja dot një njeri, gjeja një grua, gjeja një njeri që të më merrte mua, kush më donte mua. Luça pati një fat të përafërt me Aliun, si të gjithë ata pjesë e familjeve të cilët u internuan, u përsekutuan, një vajzë të cilës u prenë ëndrat në mes, në fakultetin e shkencave, ku studionte për matematikë. Një matematikane e pasionuar deri ditën që fati frym dhe pati jetë. Dhe të dy bashk, duke jetuar atë që mund të quhet antikapi i kohës, u gjetën. U deshën fort. Dhe ditën kur janë takuar, Aliu më thoshte që mora një biçikletë, borx. Mblodha ca lule rruge e takova. I shkrova dy rreshta, i dhash lulet e rrugës dhe i thash do ta kalojmë jetën mirë bashk. Ai ishte personi të cilit ai i dedikoi dashurinë e madhe, artin, të cilit i besoi ekzistencën e vet, qenien e vet. Dhe duke ditur se kush ishte Aliu në brishtinë e vet, në forcën e vet, në forcën e vet të madhe, në fisnikrinë e vet të madhe, në dashurinë e madhe që kishte për jetën, për njerëzit dhe në brishtinë e pafundme që kishte në raport me dashurinë e jetës ti me Luçën, të cilës i ishte dhuruar 100%. E dija që humbja e saj do të ishte fatale për të, për ekzistencën e tij, për jetën e tij. E vetme e gjë me cilën unë ngushëllohem sot dhe e dija që ky do të ishte mjeti me cilin unë do të mbroja dashurin për të, do të mbroja ndjenjën për të, për një mik të jashtëzakonshëm, do të ishte që ata të dy sot janë bashkë. Jetuan me ëndrën që do të kishin një ditë një shtëpi të madhe, ku në shtëpinë e madhe do të kishte një bibliotekë të madhe dhe do të kishte edhe një tavolinë të madhe. Dhe në atë tavolinë do të ishte tavolina e miqve, ku do të flitej për libra, ku do të flitej për artë dhe kaq. Kjo ishte ëndra Aliut. Kjo ishte ëndra Aliut. Kjo ishte ëndra Luçës. Aliu dhe Luça për mua janë një. Janë dy njerëz shumë të dashur, janë dy njerëz të shpirtit. Edhe unë sot kam një këputje në shpirt. Është më shkëputur shpirti. Shumë prekse dhe një rëfim vërtet unik edhe për të dëgjuar dhe pse jo, për të marrë dhe shembull ku dashuria është mbi gjithçka. Falenderoj shumë për këtë rëfim, Nayada. Faleminderit. Dhe faleminderit që je sot me mua, me ne. Në një ditë që me zori gjejmë fjalët, me zori lidhim fjalët. Dhe shpresoj të takohemi sërish që të flasim më gjatë për Aliun, sepse Aliu ishte një njeri multidimensional.
Të gjitha takimet e mia me Aliun mbaronin me dëshirën që unë t'i rikthehesha pikturës, të shkoja në studion time dhe të punoja. Ai ishte në mënyrë të pandërprerë një frymëzim dhe një burim për mua, për të shkuar tek ajo çka unë dua më shumë. Ai më kthente në studio, ai më kthente tek vepra, ai përpiqej që të më shkëpuste nga rutina e ditës. Jam mirënjohës se mësoj çka ishte dashuria. Jam mirënjohës se më mësoj çfarë është familja, çfarë është thelbi, çfarë është e vërteta e gjërave që ne jetojmë. Uroj që realisht dikush të përmbush ëndrën e ti. Që të ketë, pse jo, një ambient të masë që ajo ndronte, ose dhe qoftë edhe një muzeum. Aliu në jetën e ti ka vendosur piketa të cilat do të qëndrojnë gjatë. Një dimension tjetër mjaft i rëndësishëm padyshim është vlera që ai ka lënë në pikturën shqiptare. Dhe pikërisht për folur për këtë un kam një prej studiuesve të artit pamor shqiptar Ermir Hoxhën. Ermir, ne kemi folur shpesh, ju keni bërë disa libra të ndryshëm dhe studime të mirëfillta për artin pamor shqiptar, dhe ai përket dy periudhave. Periudhës së realizmit socialist ku edhe e pësoi me 4 vite burg dhe më pas që pati krimtarinë e tij ashtu siç donte. Ta bënte shpirti Aliu Sekut, i cili nuk u dorëzua edhe në kohë të vështira kur ndaloi simbolika, ku ndaloi edhe frymëzimet që ai kishte nga Picasso, Dalí apo Chagall. Në vërtet si duhet ta dimensionojmë si vlerë në artin pamor shqiptar veprën e Aliu Sekut? Po kam përshtypjen që ajo që thonë juve është e vërtet. Krimtaria e profesor Aliut ndahet në dy pjesë, shumë thjesht. Para dhe pas viteve 90. Vetëm se e gjithë periudha para viteve 90 është pothuajse pa dëshmuar fare. Sot ne nuk kemi vepra, në mos kemi shumë pak. Kemi disa skenografi të mbetura, të mbijetuara më mirë më thënë. Sepse gjithë pjesa tjetër është zhdukur, është djegur, është klasifikuar si prova materiale për burgosin e artistit. Ai ishte skenograf aso kohë në Teatrin Operë dhe Baletit, i angazhuar si i tillë, dhe për sjelljen, për veprimtarinë, kundra regjimit, ashtu siç e përkufizonte shteti asaj kohe diçka kundra, për gjitha këto ai u dënua. Dënua bashkë me shumë autorë të tjerë në një periudhë specifike, cilën neve kemi trajtuar dhe folur shumë shpesh. Por ama fati i tij është që pas viteve 90, ai pati mundësi të paktën të rindërtonte krimtarinë e tij. Edhe si pasoj, apo si kundërpërgjigje asaj që kishte ndodhur në kohën e komunizmit. Dhe ndërimashtet e para që ai bën është heqja e figurës njeriu. Në fakt un kam dedikuar atëherë kur pata mundësi, kur ai pati ekspozitën e vitit 2011 në Moskapoj, në Galerinë Kombëtare të Arteve i dedikova një artikull, ke cili u mundova të kuptoj se si evoloi vepra e Aliu Sekut. Nga një vepër e dedikuar një institucioni, figurës së njeriu, një propagandë të caktuar, në një vepër totalisht të zbrazur nga simbolika, nga temat, nga personazhet njerëzore. Pra një pikturë të shiruar. Dhe kjo pikturë abstrakte, me cilën ne identifikojmë shpesh imazhin e profesor Aliut, ishte një pikturë sublime, një pikturë sintezë e një dëshire për të jetuar, një dëshire për ta shëruar artin nga një tematikë imponuese, siç kishte ndodhur në kohën e komunizmit. Unë shikoja si një përgjigje ndaj një diçka të imponuar të shkuarën. Si të tillë, mendova që piktura e tij ishte abstrakte, po jo e pakuptuar, ishte një pikturë e vërtet, një pikturë me vlerë, e cilën fakt koha po e tregon. Pas kaq vitesh, piktura e Josekut vazhdon akoma pëlqejë. Vazhdon akoma të ekspozohet, vazhdon akoma të ketë një aureol të vetën. Dhe është një pikturë e cila transmeton gjithmonë një energji pozitive, transmeton një emocion të caktuar. Edhe kur ekspozohet si herë në fundit që ishte tek platforma Arabel në ekspozitë personale, një piktura e tij gjithmonë komunikon me publikun në mënyrë shumë të sinqertë, shumë të vërtetë. Për këtë besoj që vlera e tij si piktor është një vlerë maksimale. Përveç pjesës tjetër emocionale që ne kemi si kolegë të tij, si unë si ish student i kësaj shkolle kur ai ishte pedagog, jo drejt për drejt, por prapë ne ishim gjithë aty. E njihnim, e respektonim, dhe dashurinë që ai dha si mik, sa herë na ftonte në kafe, na ftonte në studio, ishte një dashuri pa kompromis.
një person i cili në fakt si shikon edhe juve në gjithë rrjetet sociale, në gjithë ambientin artistik, ndjehet gjithmonë më tepër dhe kam përshtypjen që edhe në vitet që do vazhdojnë ai do kujtohet me mall dhe me respekt maksimal. Jemi në atelierin ku ai për shumë vite ka dhënë mësim. Mendon se e meriton të ketë emrin e tij ky atelier? Besoj se po, gjithë institucionet në largimin e një personi me një autoritet dhe me një personazh me peshë, duhet marrin disa hapa. Jo vetëm Universiteti i Arteve, jo vetëm Fakulteti i Arteve të Bukura, apo programi i studimit të grafikës, si nuk ka funksionuar ndonjëherë me emra, por është ndërtuar në bazë të personaliteteve të personave. Por nuk është vetëm kaq. Besoj që ajo që duhet bëhet është që shteti në një mënyrë ose tjetrën duhet kujdeset për imazhin e artistëve, imazhin e artistëve që janë gjallë dhe imazhin e artistëve që largohen, më për të krijuar ato mini hapësira ku ato mund të shikohen. Në qoftë kur ata lejnë studion e tyre plot me piktura, si rasti i Leo Sekut, ku ajo mund të kthehet shumë mirë në një muze, mund të kthehet shumë mirë në një pikë pelegrinazhi për artistët, për krijuesit. Ashtu siç shumë autorë të tjerë janë larguar dhe studion e kanë akoma funksionale. Sot nuk është dita për të kujtuar ata, sepse sot është dita e Leo Sekut. Por në fakt shumë artistë mungon në studio. Mungon në studio artistëve që kanë shënuar artin shqiptar përgjatë gjithë shekullit 20, duke ftuar nga emrat të themelues të artit shqiptar. Një pjesë e tyre kanë, një pjesë akoma nuk e kanë. Dhe këtu fatkeqësisht shteti duhet të marrë masa në një mënyrë ose tjetër, sepse është vetëm institucion që mund ta ngrejë. Kjo nuk mund të bëhet gjithmonë një supermarket private dikujt. Ka lënë një fond të pasur pikturash, sepse ai ka patur edhe formate shumë të mëdha. Po, në fakt, herën e fundit që isha në studion e profesorit, studio ishte plot me piktura, gjithmonë ka qenë plot me piktura. Profesor Aliu ishte një piktor i cili krijonte shumë, dhe kishte gjithmonë qejf shumë ti tregonte punën, dhe asnjëherë nuk lodhej, tregonte të gjitha. Dhe gjithmonë ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Ai do mbetet gjatë në memorien e secilit prej nesh, është vetëm një largim fizik, kështu që mbase pas do ketë edhe jehon më të madhe dhe njohja veprave ndërpresa. Po besoj se po, secili prej artistëve në fakt ballafaqimin e ka me historinë, ballafaqimin e ka me të ardhmen, me të tashmen. Sepse në fakt shenja që ai lën në historinë e artit është ajo që ai ka ambicie, pra se si ai do kujtohet. Dhe në fakt shpesh të gjurma që ato lënë në jetë është një preambull i asaj që do jetë në të ardhmen. Unë mendoj që të paktën majsa e njoh artin shqiptar, profesor Aliu ka një vend sigurt, një vend simbolik në artin shqiptar, si një përfaqësues shumë i mirë asaj pikture të shëruar nga tema, të shëruar nga subjekti, pra e pikturës abstrakte, cila në fakt në vitet 90 dhe në gjithë vitet 2000 më pas, konsolidua në personalitetin e profesor Aliu si pak të tjerë, të cilët e provuan, po e braktisën pikturën abstrakte, kurse ai e mbajti deri në fund. Ndoshta kjo ishte kjo rezistencë e tij mbi këtë imazh të përsëritur, por me vlerë gjithmonë estetike të mirëfillt, besoj që është vlera e tij më e madhe për të kujtuar si i tillë. Leo Seku pa dyshim që ka vlerat e ti artistike, por të gjithë i mëshone faktit që ai ka ditur që errësirën që i soli fati dhe jeta ta kthejnë në dritë. Keni pasur fatin, profesor Petraq, papa për të që mik i ti, e madje edhe telefonatat e fundit i keni patur, jo më larkë se... Të shtunë, ka fërë për këtë. Të shtunë pashkësh. Po. Dhe cilat ishin bisedat që bërnit me të? Së fund me? Bisedat e fundit, sigurisht, nga ana ime orientoheshin në drejtim të shëndetit, por edhe në muajt më përpara, edhe kur ishte smur, gjithmonë bisedonim, për do më thënë ishte interes i madh për artin, qa po punon, qa po bën, keni gjë në dorë. Unë e pyesja gjithashtu, thoshte, dhe ndjesha shumë keq kur më thoshte që nuk ngjitem dot më në studio për të punuar. Fatkeqësi shumë e madhe. Por gjithsesi, dy muajt e fundit, siç më tregojnë dhe familjarët aty, dhe unë në bisedat e mia, të paktën më thoshte kam po punoj vizatim. Domethënë bënte vizatime skica pa fund. Deri në fund? Deri në fund ka skicuar. Madje ka bërë dhe i portret bashkëshortes tuaj? I ka bërë, po, i ka bërë. Biles më tha se i shikonte në iPad, si duket shikonte të gjithë kujtimet që kishte ngrumbullonte nga celulari, kishte pa çdo mik që i shikonte. E rikujtonte në këtë lloj mënyre, se thosh duke bërë një skicë.
Ajo çfarë të bën përshtypje është fakti që ai kapi edhe ritmin e kohës që nuk e lejuan për të bërë art dhe i mbetën shumë pak vepra nga periudha e errët e diktaturës. Dhe ai ka vepra madhore dhe në dimensione të mëdha pas viteve 90. Pra janë dy dimensione shumë unike tek Ali Hoseku apo jo? Shiko, kjo është një çik si do të them, është perceptimi çik personal, them të drejtën. Nëse do të më pyesni më, do të them ne kisha do ta analizoj ose do të thosha kështu. E kam parë me shumë vëmendje krijimtarin e Aliut. Kam qenë shumë prezente tek pjesa e tij. Dhe unë nuk e ndaj dot edhe sot e kësaj dite që kush ka qenë pjesa që ka bërë në diktaturë dhe kush ka qenë pjesa. Do të them, është një koherencë jashtëzakonshme. Ai nuk e ka bërë dot këtë lloj ndarje, domethënë që bënte një art atëre, domethënë një konformist, nuk e bote dot që të ishte për atë periudhë dhe një art tjetër për këtë periudhë. Aliu ka bërë gjithmonë veten. Domethënë, nëse do të parafrazoj një shprehje aty, më thoshte shpeshherë, kishte formulë, apo thoshte edhe të tjerëve, se më pyesin thoshte vazhdimisht që si të lind ty një furnizim, si e fillon ti punën. Unë ja fuskot, thoshte. Domethënë, ti duhet me kuptu fabulën mbas kësaj. Kur thuaj që ti unë ja fuskot, ai është ajo që thoshe që po thoshte edhe pak më përpara. Aty ku nuk shikonim ne, shikote Aliu. Domethënë, nga një errësirë dilte në dritë, nga drita dilte në errësirë. Shumë i papritur, shumë elegant. Domethënë, dhe nuk ja ndjej një dot për mendimin tim, flas gjithmonë, ti nuk ja ndjej një dot atë dhimbjen që ai ka pasur. Ka një punë, ka pasur një punë me një kolorit të freskët, të pastër, të sinqert, bënte një punë ashtu siç i vjen, domethënë, nuk shtire i kur në punën e tij. Ju keni pasur shumë marrëdhënie njerëzore. Po, shpesh shumë. Në korridoret e Universitetit të Arteve apo në Galerinë Fab ju kam parë gjithmonë bashkë, te kafja përballë. Është vërtet. Te dukshëm, biseda tuaja konvergojnë për te i artit edhe në ato personale, apo jo? Sigurisht. Kishte dhimbje si individ, sepse ai nuk e ka shprehur kur, gjithmonë duke një njëri me energji pozitive, dhe nuk ka folur kur, edhe për dhimbje në ti që ishte burgu i spaqit ka tërvite. Nuk ka ndarë, ai ndanë të gjithë shka, në më thënë, me mua, me miqt, me të gjithë kolegët, ndanë të gjithë shka, pjesët në ti personale, Jo se e kishte diskrete, po nuk donte më ta kujtonte. Do të thonë, unë nuk e kam dëgjuar në Iraliun, edhe kur më mundohesha ta pyes një tërthorazi në raport me krimtarin, po që shkonja tek pjesa e burgut dhe themi, ke spaçi, nuk donte t'ia përmendja atë periudhë. Bënte një kalim shumë elegant e spulsonte, si thosh, atë lloj situate. Nuk ka dashur kur ta kujtoj atë gjë. Çfarë mund të më veçosh, le të themi, në personalitetin e tij artistik dhe si njeri dhe individ? Më bënte shumë, po shumë përshtypje dhe sot e kësaj dite e kujtojën motivin nga të cilin fillonte. Sepse ka një qasje të gjithë në shta kryusit që kur ulem përpara, dhe që bëjnë një para përgatitja, po themi, ose një bocet, diçka që të fillojnë, diçka që të ketë një loj kuptimi, ose të japi një shpreje të madhe, filozofike, o të kryojnë një situatë, atë më thoshte vazhdimisht, çfarë kërkon, thoshte. Çdo punë ka filozofinë brenda vet. Pra e niste siç i vinte dhe përfundonte në një fluide, elegante. Domethënë unë kshu e definoj si thosh të gjithë krijimtarinë e Aliut. Te kjo klasë besoj se do mungoj shumë Ekoja dhe Jehona në atelierin e grafikës, ku ai ka dhënë fort, mbase ka qenë nga ngjitësit e parë të kësaj lëndë, të kësaj dege, apo jo? Unë nuk mund të lë pa e përmendur, se thua Lëndin, që më bë përshtypje, se ka shumë pedagogë që kanë dalë në pension, që kanë hikur, kanë hyrë, kanë dalë në të shkollë, që kanë lënë gjurmën e tyre, sigurisht, që studentët i kujtojnë me shumë nostalgji dhe mallë, por unë jam i bindur dhe sot po të pyetësh një, edhe sot po të shikosh për jashtë tek holli, kur ne po bëjmë omazhin, një pjesë shumë e madhe janë student, ka student pa fund. Domethënë nuk e harrojnë, e mbajnë mend sepse ishte një motor i frymëzues shumë i madh. Domethënë ashtu siçi po themi siçi ajo gjetë tela, siçi ngacmonte Aliu, nuk e bëjmë dot. Është vërtet që Jehona aty do jetë gjatë në Universitetin e Arteve dhe në pazullin e gjurë të arteve pamore shqiptare. Ka lënë një gjurmë të jashtëzakonshme. Nuk është një boshllëk shumë i madh. Unë e them me bindje këtë nga ana ime që është boshllëk i madh në artin shqiptar. Do na mungojë shumë. Ky ishte
emisioni dedikuar kësaj pasmesnate Alio Sekut, i cili ka ditur të pikturoj heshtjen, boshllikun dhe anë të errët të jetës me plot dritë e ngjyra. Emri i tij do mbetet gjatë në artet pamore shqiptare e mbi të gjitha në Universitetin e Arteve, nga klasa grafikës ku ne i dedikuam dhe këtë emision. Ju faleminderit që na ndiqni.